cili është goditur nga vetë mbështetësit e opozitës, shohim nga pamjet, ndërkohë arrin ta shohësh zotin Berisha? Arrin Osman, besirë gjëndja e ti? Osman, më dëgjon? Përpiqem të lidhem me Osman Stafën, nderuar shikues, një incident ka ndodhur, dikush që është futur mes protestuesve dhe që nuk ka patur lidhje me protestën, sikur se informon Osman Stafa, ka goditur me grusht kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Berisha, i cili është gjakosur. Ky është njoftimi që na vjen nga Osman Stafa, por presim që të marrim të tjera informacione, nuk është më i fokusuar në pamje zoti Berisha, por pat personin që e ka goditur, i cili është tërsisht i gjakosur sepse është përballur me konfrontimin e gjithë atyre që mbështesin kryetarin e Partisë Demokratike. Ishte momenti kur Berisha dhe Meta e lanë selin e Partisë Demokratike dhe po drejtoheshin tek protestuesit në segmenti që po kryetarin. Ja, ky është momenti, e ndjekim pak? Ja, është çasti që personi veshur me të kuqe e ka goditur zotin Berisha në fytyrë. Duket që është një goditje e fortë që zoti Berisha ka marrë në fytyrë dhe siç informon Osmani, edhe është gjakosur. Presim nga momentin moment për të